Përmes një strategjie prej 85 faqesh, Ministria e Shtetit për Rinin dhe Fëmijët synon integrimin e të rinjve në shoqëri. Përmes një sërë analizash dhe argumentesh, paraqitet një situatë kritike në vendin tonë edhe pse nuk jepet asnjë shifër sa i përket emigrimit të lartë. Madje sipas Eurostatit, çdo vit nga vendi ikin deri në 50.000 persona, kryesisht moshës nga 14 deri në 27 vjeç. Gjithsesi, ndër të tjera në draft theksohet se nevoja për këtë dokument vjen për shkak të rritjes së papunësisë, por edhe të kategorisë as të punësuarve, as në arsim dhe as në aftësim. Si bazë analizës është marrë viti 2019, kur në Shqipëri 26.6% e tyre nuk ishin angazhuar, por një vit më vonë ka një përkeqësim duke shkuar në 27.9%. Madje në dokument thuhet se kjo shifër është shumë më shumë se dy fishi mesatarës së BE-s, ku 12.6% e të rinjve janë të papunë dhe jashtë sistemit arsimor. Një tjetër element paraqitet për një shtesë të lartë të personave në moshë 10 deri në 24 vjeç dhe në vitin 2030 shkojnë në 2 miliard. Por sërish mungojnë të dhënat për Shqipërinë ku mosha mesatare u rrit ndjeshëm duke shkuar në 38.2 vjeç. Megjithatë, ndër 17 prioritetet ku premtohet angazhimi në shoqëri, qëndron edhe barazia dhe mbështetja e shprehjes së të rinjve në bazë të identiteteve të tyre gjinore dhe të drejtat për pakicat LGBTI. Një tjetër pikë është edhe studimi i mundësisë për të financuar çiftet e reja me 1 milion lek në blerjen e banesave, si dhe mbështetja financiare për bizneset e reja të tyre. Por këto janë pika që paraqiten si mundësi studimi pa një afat nëse do të realizohen.